I dënuar nga gjykata e Hagës për krime lufte gjatë vitit 2001 në Macedoni, Johan Tarçullovski ka shfrytëzuar vetur dhe sigurim personal nga Ministria e Punëve të Brendshme. Këtë privileq të ti e ka zbuluar dhe nga një djetori ja ka ndaluar ministri aktuali policis Oliver Spasovski. Përveç Tarqulovskit, ekipe me djetëra truproje i kanë shfrytëzuar edhe djetë zyrtar të tjerë të vëmërot të pëmënes dhe bashkëpuntor të afer të Nikola Gruevskit, edhe atë vetëm me një urdhër goje dhe jashtë zdo regulore ligjore dhe procedurale. Kirill Bozhinovski, generalen sekretar Ata janë Kirill Bozhinovski, sekretar general i qeveris për cilin nuk ka as një mundësi ligjore të merë siguri. Mihajlo Manevski, ish minister i drejtsis, Martin Protugjer, këshiltar i krymë ministrit, gjithashtu me urë Johan Tachulovski, gjithashtu pa as akt dhe bas, Hamdi Bajram, deputet në guvendin e Republikës e Macedonisë. Kjo vetëm dëshmon faktin dhe atë që nga kanë konstatuar të gjithë në bashkimin e Europian, se në Macedoni nuk është ndarë shtetin nga partia. Vetura zyrtare dhe sigurim nga policia aktualisht shfrytëzojnë edhe ish ministri Gordana Jankulovska dhe ish Shefi i drejtoris për siguri dhe kundërzbulim Sasho Mjalkov në bastë të vlerësimit për sigurin e tyre. Por Spasovski tha se kjo e drejt atyre ju takon vetëm një vit, por me gjitha dhe, edhe për ata do të ketë hetim dhe analiz të rep. Spasovski në konferenca e sot me për hodhi posht akuzat për kushte luksozi duke hapur për mediat edhe zyrat e kabinetit të ti.